Letër kërkesa nënshkruar nga një grup deputetësh socialistë dhe kryetar të bashkive të Jugut Shqiptar për shërbim 24 orë gjatë gjithë vitit në pikalimin kufitar të qafbotës i është dhënë dorazi kryeministrit të Greqisë Kyriakos Mitsotakis. Këtë konfirmon deputeti Basil Lajo që mbante autorsinë e kësaj nisme. Ai së bashku me deputetin e zonës së Thesprotis, Vasilis Jojakas, kanë shfrytzuar praninë e kryeministrit të Greqisë në një aktivitet në qytetin e Janinës për të realizuar takimin me kreun e qeverisë së Greqisë gjatë të cilit ju dorëzua dhe kërkesa për qafbotën. Lajo tregon se bashkë me autoritetet vendore nga të dy anët e kufirit kanë qenë reagues ndaj anomalive të krijuara verën e kaluar në anën greke të pikalimit kufitar të qafbotës, në vend të riparoheshin defektet. Për te verës u reduktuan oraret e shërbimit dhe u vështirësua kalimi njerëzve dhe mallrave, çka e bëri deputetin Lajo që të shtoi dhe zyrtarizoi përpjekjet për zgjidhje të qëndrueshme. Duke menduar të sensibilizoja disa faktorë nga pala shqiptare dhe nga pala greke, vendosa të drejtojmë një grupi deputetësh të Kuvendit të Shqipërisë, në të cilët ne së bashku vendosëm të bënim një letër kërkesë drejtuar direkt tashmë kryeministrit të Greqisë, zotit Mitsotakis, dhe firmosëm së bashku dhe me disa nga kryetarët e bashkive të zonës së Sarandës. Që këtë letër kërkesë ta gjënin mundësinë dhe mënyrën për ta vendosur mbi tavolinën e kryeministrit të Greqisë. Realizuam një takim me kryeministrin e Greqisë ku i paraqita këtë letër dhe i shpreha shkurt, sepse në letër përmbajnë më gjatë, kërkesat tona për funksionimin e doganës së qafbotës për palën shqiptare apo mavromati për palën greke, të rikthehet funksioni 24 orësh, ashtu siç është edhe funksioni i doganës së KKV-s. Gjeta mirëkuptimin e tij verbal, shpresoj që mbasi të lexoj kërkesën tonë të ketë edhe veprimet e nevojshme zyrtare, që kjo pikë doganore të rikthehet në funksion 24 orësh për të mirën e të dy krave, sepse lëvizja e lirë e njerëzve, e mallit, e turistave, autobusave, të gjitha këto do gjallërojnë dhe rigjallërojnë jetën dhe aktivitetet në të dy krahat e kufirit. Në muajin gusht të vitit 2025, pika kufitare në qafbot ose mavromati për palën greke pati një anomali në funksionimin e saj. Ajo anomali krijoi radha të gjata të njerëzve nga të dyja krahat, duke vështirësuar kalimet e njerëzve, të mallit dhe pse jo të autobusave me pasagjerë dhe të autobusave me turista, duke bërë në një farë mënyre paralizimin e jetës dhe shkëmbimit të njerëzve dhe të mallrave në të dy anët e kufirit. Bazuar mbi këtë situatë të krijuar që ishte emergjente për muajin gusht, unë së bashku me disa kolegë të mi dhe me kryetarët e bashkive të zonës vendosëm të ngrem të shqetësim nga pala greke. Patëm dhe mbështetjen e deputetit të Partisë Demokracia e Re të Igumenisës, që është partia në pushtet, me zotin Jojakas, dhe së bashku krijuam një grup dhe vajtëm në doganën e Mavromatit, pala greke pra të qafbotës, për të ngritur shqetësimin. Mbas muajit tetor, aty kur ne prisnim të jepej një zgjidhje në përmirësim jo vetëm të funksionit, por mbi të gjitha oraret e funksionimit të saj, dhe të kthehej mundësisht në një shërbim 24 orësh. Nuk ndodhi kjo, po përkundrazi, u reduktuan oraret e punës, u vështirësuan kalimet e njerëzve dhe kjo bëri që unë të rikthehem dhe një herë kësaj situate, të mendoj kur do të jetë një zgjidhje për këtë pikë kufitare dhe në një aktivitet në qytetin e Janinës që do të vinte vetë kryeministri grek, unë së bashku me zoti Jojakas, që është përfaqësuesi i Demokracisë së Re, deputeti i kësaj zone, realizuam një takim me kryeministrin e Greqisë ku i paraqita këtë letër, gjeta mirëkuptimin dhe mbështetjen e tij. Tashmë kërkesa zyrtare parlamentarëve shqiptar e homologëve të tyre nga Thesprotia, si dhe me nënshkrimin nga kryebashkiak të nënprefekturës së Sarandës, është në tryezën e punës së kreut të qeverisë greke dhe ajo që pritet është të vijë në lëvizje strukturat shtetërore, që në qafbot ofrohet shërbim policor dhe doganor me sistem 24 orësh për gjatë gjithë vitit.